Lutja kur jemi në gjendje sprove dhe mundimi. Nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë veç Allahut, të madhërishmit, duruesit. Nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë veç Allahut, Zotit të fronit madhështor. Nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë veç Allahut, Zotit të shtatë qijeve, Zotit të tokës, Zotit të fronit të nderuar. O Zot, në mëshirën tënde shpresoj. Mos më lërë të mbështetem në veten time asa një pulitje sysh, dhe mi rregullo mua të gjitha çështjet e mia. Nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë veç Teje. I dliri e Ti nga çdo e met. Vërtet, un jam gjunahqar. Allahu është Zoti im. Un nuk shoqëroj asgjë e asnjë me të. Kur kemi frikë prej një grup njerëzish. O Zot, më ruaj prej tyre me mënyrën që Ti do. Kur vuajmë nga ngacmimi i dyshimit në besim. Ti lutemi Allahut për mbrojtje duke thënë. Të heqim vëmendjen nga kjo gjë. Të themi. Besova në Allahun dhe të dërguarin e Ti. Të lexojmë fjalën e Allahut. Ai është i pari. S'ka asgjë para Tij. Ai është i pafillim. Dhe i mbrami. S'ka asgjë mbas Tij. Ai është i pambarim. Më i larti. S'ka asgjë mbi të. Dhe më i afërti. Asgjë nuk është më afër e më pranë gjërave se ai me dijen e Tij. Ai është i dishëm për çdo gjë. Lutja për shlyerjen e borxheve. O Zot, më ruaj me rizk të mjaftueshëm halal nga harami. Dhe mi plotëso nevojat me mirësinë tënde, që të mos kem nevojë për askënd tjetër veç Teje. O Zot, më mbro nga ankthi dhe dëshpërimi, nga paaftësia dhe përtatësia, nga kooperacia dhe frika, nga zhytja në borxhe dhe shtypja e burrave mizor.